Drejtoria e Shëndetësisë ka organizuar sot një tryezë diskutimi me qendrat e mjekësisë familjare të regionit të Ferizajt lidhur me reagimi në raste emergjente në rast të aksidenteve të mëdha. Drejtori i Shëndetësisë Kemal Demine ka bërë të ditur se ky takim po mbahet në bashkëpunim me policinë, FSK-n, mjek, ndërsa i paraprin aktivitetet për dhurimin e gjakut në Qershor. Sot kemi një tryezë bashkëpunim me policinë e Kosovës, FSK-n, Drejtori i Shëndetësisë për drejtorat të QMF-së dhe krye teknik të Ferizajt, Shtime, Kaçanik, Elazan dhe Viti për organizimin edhe gjithsesi krijimin e shabllonëve për raste emergjente në Ferizajt dhe regionin e tij. Njëtën kohë jemi bashkëbisedim për përgatitjen e një simulimi të rasteve të gjithë regionit të shëndetësisë të qyteteve të Ferizajt dhe qytetit Fqinje dhe me 14 qershor është dita dhurimit gjakut që të organizohet në komplet komunët Fqinje për dhurimin e gjakut duke marrë parasysh që nevojat e spitalit regjional janë për gjak të domosdoshme edhe duke marrë parasysh që gjitha komunët Fqinje interferojnë që si afër 300.000 banorë interferojnë në kuadrin të spitalit regjional. Besoj që kam qenë takimi i frytshëm edhe do të nxjerrim konkluzione shumë të rëndësishme për urgjencën si dhe të spitalit dhe për emergjencat e QMF-ve regionale. Ndërsa për menaxhimin e situatave emergjente, drejtori i Minit tregoi se bashkëpunim ka edhe brenda njësive të qendrave të mjekësisë familjare, ngjashëm edhe institucionet e sigurisë. Bashkëpunimi ka ekzistuar edhe mes institucionet kujdesit primar, sekundar, edhe të regionit Fqinje, po edhe policisë dhe FSK-s, mirë po, kemi obligim të bëjmë një shamblon, gjithsesi të bëjmë një institucionale, organizimin dhe koordinimin për reagimin në raste të tilla. Rast studimi në këtë takim që në momenti zjarri tek Steakhouse, si dhe djegja një banese familjare në Ferizaj.